Mesaj yeri bana değil. Mesaj yerde. Söyle daş ki web, web nasıl vlay, nasıl mırzayt. Söyle parçok. Какая макин? Помню, как мы сидим. Макина йод, а? Угу. Пока мы макин, я. Пошапке оно, шапке оно. Përsodhen qakë mi mujtë i majtë natët e kemë fillu traktorisht kemë shku shofer, shku me pamë në botën ku që të shi bëjmë film apëm prapë këtë zënoti i vjetë shofer dhe traktorisht e gjithë i bëjmë gjithë në ndilë i kemë në Itali i vjetë kene shumë unë jam mundu e me marë mëra pa të atën këshu për punë të zënoti e punë të vjetë e Vlanë tamë. E, bravo. Vlanë e malë. E, dë një. Zotit prezërziko në në. A ke qef me dalë njëre në bushinë za jo? Ja, për zotën, shkëm të agate. Jo, po qef, qef, oke. Qef, honër, kam, honër, honër. Po, së më mbëte, se si i koma i duarë. Kam frekë. Po... Po me ta po buqizën të unë televizorë, nuk e shef. E kam së gjithë. Aha, shefë prej me së gjithë? Po, po, shef. Televizorën e kuptonë e shef? Po, po, me së gjithë. Se e kejtë të unë? A të të buqizën nuk e kam, po unë e baj buqizën, filmin e ta bje e shef në televizorë. E, dë një. A të shika në televizionën e treja, mësë me mujtë përshku në buqizë, bet pru në buqizën të unë. A ka televizorin vete? Televizorin e ka si që ka palon vete. Pra, shtomen, gjezme dhe kafeve, kërë dërën e leqel ajo marije për dit. Ku shkeju në te hi e hi e te, marri ka rej, kulim pak atë e marri dalë. E, dhe në televizorit i kom papo a mollet e kejtë. E, dhe të marret ka dze bulshizën se i kam bo një film në në prendës. Aje, ka e mëmë shumë dasën qire, po kam i film, po i film kur ka dek. E në më qenë si ti e shef televizorin, dhe të marrë kasetën me veti, i herë si të vi, e në të shofisht. Zotë të përshetë. Ta shofisht mortën, e të shofisht njërës të misësi në kretë. Kjo jetë shoshtë në ndilë vutje, ju keni... Mesën e Marijish, Joni Koj Gjole, Marjoni. Kiko a ditë, u thëmë hejle, ka një gjurë në shtetë zonë. Kiko, më shalë e për zotin gjallëse. A në botë e pa vojë. Shkuj, patë. E, anë rështë anë dërë. E shkuj, këm, dhe jërë, një vizhji Marisë, një vizhji Prensë, e morë, po. Dhe një vizhji thëmë po shononë me të më një jo. A se pa dekë Maria, pa shë zotë në nënë thashtë. Nëna se ka mërë me lujë për t'i veni, vishë kur t'bje, më një zotën e këmë shofi qëtë. Tha, pra, tha, erë morë kështë, tha Maria ka dekë nënë, e? Mëra në menë se pa dekë më të zekit në. Erë të uta t'u britë në kretë mëjtë. Erë i sheshë, dhe brap, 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 sa po ka zhëtë, mëre, fër me ka dekë më rëve. Mëra hëngë të feshë, sa të këto zotë dëqë kusha. Brana me një atinë, është me britë, sa është vinë shokë të dërë. Zbënë është në hishë shokë. Përëzëm që burë i dhejëtë. Po bra. I që plazë që burë i dhejëtë. Në ka keshë fort për ta. Në më thëmë drejtë ka shfikë shpinë e vetë, se qenë moshën më të mirë në ndihilë. Po bra, për e zhiku. Qenë moshën më të mirë. Edhe... Jënë edhe se ka vëtë me të jesë e bërë dhe se kam jesërë, e në duke se ka shku morë kua qëtë. Po, minu. Ja, pësa ta e se? Po, po. Po, ndo është. Fjallë të ndilë, masi nuk kam thiru në mandarë, se më të iskerë më. Ja. Mirë nënë se më do mërtu ma. Dhe më sërë shumë mërtu.
në thënë erdhën të asën teme, e në thëa, unë zdo më shku, mua të ashi, për darësëmës, për shefës, për kur gjënës. Për pëse e në unë këtë fejë të ashi, e? E po të vëdhëm se nuk po në gjuni. Dhe besa me një në anë shë, në shafej këmë atë i dhe. Anër, po? Për po në të e mija jë besa, se i ka maj dore në anë e bojnë në shënë. Ske? Ka ngellë mërëna, në e dila për dhe ugët ka ngellë ka... A të bjetë në mënë ato shokët e vjetër, më ato shokët e njësë. Be, më ka dhe shnahet, sa e. Me e tra për një gjithë, se qenë ta. Tra i fashë njeri, gjinë o pojë. Me gjithë druë, këmë të janë dërëzëm, këra më rëtu gjinë o pojë. E në kemi kënu me lëgjini këtë në krushë. E në thotë hëtë të kënu më thotë mu. Po? Ka shumë zi me kënu, për zotën dhe të kënetë. E kështë të parë dhe të në shushë që ditë pjetit burë e temë, ditë e me knosë i burë gjithë. A mua ditë me knosë i burë, pjetë. Për zotën sa kam jeshi, ta bjesi më ka thënë se kam po ato knosë i burë. Më bo një lezini me zërë që për dheko. Po ku o kinë pas mef më qafejka, bjenë në menë, ke qenë soca, jo? Ha? Ku o kinë pa prashit, arët, mef më qafejk, këni vadhe, ishin u bibës. Po, ka qenë pëjmë roko, besa besë roko dhe arës, e kinë pa mjëllë gjronë, i herë. Ma shikë, më ka pa dalë gjishë, me. Po më ka dilë shi të mefe, më ka? Ha, shtu në me shi të mefe të. Thot e leshe mu, ka shërë zotën, thot e kurbanë, sa të e katër përë të përti mu. Berë. Aha. Thot e mund, në leshe ke mund e nëtë mund të e, e jo për të të venë. Kër ka dik leshe, se qëmë nësë, bënë i darë më zhjela, mërë të gjallin, qëmë nësë marë, e në vranë me të në leshe mundë. E kemë të kje dalë dërma. Kush e fejsi ujë? Po, qëtëm, të tomi. E në kemi të fjedoj dërë të ma, e këmë marrë ditë në e prena që, kërote, ta ka dhe lapi gjishë të sahatin. Ku ka dek të gjishë i skeqan, s'ke mëjtë me dalë? Ja, nuk ka dek, jo, po kur ka dek leshë. Keqan mrava? E kur ka dek, va, jo. Po, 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 të e përgën. Po, po. Qëfë beko në të bërë po, aje dërë, pa më ndeshi se në vesh mu. A s'kan për në e qurë, a s'kan për në e vatë, a s'kan për në e vëtë, a s'kjofshin dhe e po gjallë. E për zotën ka qenë me nënë të anë, si mi qenë nënë e bi, a jo, dava. E ne e pashë një, a në dava, e bërë e shëve e zotët, me. Tha morë, ka s'ka një zënotë, kam të qeshë nënë të arrejemi. Ka është shyshe shkuali të thonë të vjetë. Ka në gjoni të thonë vjollës. Bukurije. Bukurije, pas është pa arro. E pas është pa arro. Vjollës ke pas veti, ke pas vjollës, ku gjenë kanë qenë dhe coca këto. Cocave, në mesë, he? Ka gjenë anë shyshe të njënit. Vjollës shyshe të njënit. Vjollës, po. Po, shyshe njënit prendë. Po, po. Ka arë na e është të shfeja. A ka arë të ditë tu? Ashtë ku shpeja ato bënë fosë në sportit të njëtë. Karmës më shkohë. O, fejave. Ato ditë të sportin. Ne nuk kujna kështë shku në italishtë. E. Po, ka shku në gjithë dilën, me nejmë të dritë, me më vizitu. Kuja pa shkën në shpejtë? Për zutë në kërkudhish, në tjo kanë lënë për lojë ku shkën e vetë. Ho. Ku ka pas berë, deli, drotë. Nuk e di, në shë gjona, pa tjetër i ka venu, se të shi. Se nuk kanë shpejt djetë e ka pa bërë shpejt tre. Jo, karonë shpejt tre, ka bërë shpejt tre, ka që ka bërë. Ski se pa tjenë mërë ti? Jo, s'ka qenë kushe tre. Njës. Po s'ho ka va që janë bërë? Ete, peja si jem sa. Po na dhe 5 vjeq dhe t'i kesh ka ljute. Po, po. Tata ka qenë, sa vjetë para tatës ke qenë? Kam qenë 2 vjetë para. E të lëgërisim atere. Tata 1908. Ti dhe t'jesh, që në pesa,
Nëmë fëllë të tërë vjeqë. Në di pasur ka bletoshin. Në di ke. Ku dhe të nashish fjallë fest për i shenë vjetojnë, a jo. U të bërë i shenë vjeqë, se nuk pasë e shumë dhe në di vjetë pasë. Po. Shënzinash, ditë me shënzinët kam lejë. Ele, se di vjetë, bëj ishin vjeqë. Po. Mëna shumë e prej i gjojnë i misha, i berë, po, po. Ka qenë zakonë, rrë ditë linje. Po, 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 ishë marë, po, nesë. Po, në ndaje, masë esë, tre ditë, sa shke edhe ditë. Shë qire, rrëpë sa molët. Rrëpë sa molët e i tha. Si për se dhe t'litën. Më një kisa ka vdo të atë zetë, kisa fan ka më kajtë për dhe t'litën. Jo, e, po ku ketë kush dhe t'litën duhet me hori që unë tjerë, da jo? Po pra, duhet me boj dërë. Pa, që jetër i gjojnë, mish i gjojnë, qështu. Arë po. E shpesh. Po, David a konë në gjallë. E tërë. E në tjatin. E ka vla, ka? Vlaj pa dekë. Skalla. Vaj pa të dekën në dhejtë. Pa të të në gjerëzë, da kanë kanë. Në gjerëzë. Ka dekën këllë gjinë në gjerëzë? Ka dekën. Ka një javë ka hinë vajtë. A ne pali, pali gjinë në gjerëzë, atë e në matrisë, baba, për zonë, a i ka metën të arrujt, ashtë 6 mujë. Me njerëzë mena, po. Ashtë i vjetë. Ishim të ronën për sajtë. Shqytel të ushtarë. Pas ka qenë stuë gjinë në gjerëzë. Gja, hajde bukën ke borat. Për shumë bëk, me bëk që të pësohër. Da i në mbetë, si që një kërëton njëtë. Kështë jetë e jërë, ka jam, a ke pa një gjinë o gjirin, po s'ka shë këm pa një. Ka jam gjinë o gjirin, shëfë më nëtë. Po me e, po kujke e mitë të në thashë. Kujke e sohërë të më nërëshë. Se të thanë të sketë. A ke pa njëf mërgën o bimën, po se t'ka tha? Vashë e bia mërgën e gjemë. Qoshna. Po u njoftë të që në Tiranë nuk ka? Ka su njoftë, u njoftë në Tiranë. Pa këtë besë e zotë, jo, ka ishim njoftë, mos më lejkëve, shindem sejte. Pa këtë besë e zotë, tha pa që fjallë nuk janë, kur dhe të këshpaj, kur dhe. Merë, thashë. Po jetë më rejë, thashë. Karë fjallë e kur ka dhekë më ka pjetë të gjeshë. E qëtë mua dërëm ki pjetë të bibës, e më kështë të thënë daje, ishte e shkërë ka në shqësja daje, një më ka të dhejë. Parë zotë në rejë, daje rejë gjatë, se rejë të qeshën me ta. Ishte arë për kërë. Me e po qeshën dhe të, pasa pas bëshën e bregëve, gjatë. Gruj. Se janë të shqeshë, kërë pëjda që ti për ti isho bëshin e bregë dhe vjetë. E për të ditë do kjo. E ne, ima që i kënusja, mërë i të puta bëshin e bregë. Bëshin e bregë dhe shërëm do. A të rëti të lirë ljopë. Ka qënë, ka pas të dhanë. E të tomë për zotën, zuj për palen rrujnë orët a zotin. Po, zdi jetë, jo. Shem një kërë ditë mesët, mesët. Pashkë. Pashkë? Pashkë ka bikba. Exaktë. Pashkë në nuk kim pasa si herë, po. Ja, me. Ja vun pashkë, si lev dile pashkë. Shumë me. Hajtë, ta është, ta shqitë, si t'ja festenë. E zotës. Donalë. Donalë. Donalë, da. Ka letë, ajo tre ditë mas pashkë, ka letë matën e pashkë, na jo. Ja u bajt ditë linjën për një heri. Me? Se duhet me thërë di lajqe, mish, mani ma me thërë i lajqe, ju bajt për të di. Po, po. I lajt e di. Shumë me. Po, me të ne për një qëtë, sa ma mena jo? Jezus, për që shë ma mena? Kër ka të janë më shi dedën, në gjedën, ishim të mes në gjërishët na. Tharë mu Marku, veshë i këto shoshej. Në dhe dhe mona më në bute dhe më shak shpejtë. I kokërhove, 500 me uje. I fota një shame e bëta. 500 me uje mushe? Po me uje. Po, po. S'kisha më rakë.
shkova dhe e parë, vike. Ka qenë vike të bërëtarit më në rejë. Vike, pjatë të më pamë. Thash, përsa fata pamë. Atë që të ljo kërë që shumë jetë bërë. Zotit që ashtë vëzën që imë vëshë martuë, në sa që në të vetë për të ujë. Po me qenë gjatë sëtë të futë të kërë, qështi. Kur vëjtë e te, vërë për pjetë me mënat bëhtë, që futë e hanë mënat. Me e për nuk i gjenë mëkë mi, i bënë më zhimë. I gjithë e zeshë me e të. Pa akullejnë? I bënë më zhimë. Ska mënë? Rëshë në tisë në sëkim për më. Shkuëm ku zhile ditë për zhokës të me farë. Na pre unë gjerë, thotë mu, në lëshë një thërme, thotë ati që sa këto, mësë me bëtë këshpajë. Ishte më kanë dhjelë dhe shprejnë, dhe shqia me ishëm të me farë. A një thosë se në ka thënë nëmë, se zhe në këshpeshme. E onë mi shte edhe dhe putëm, thotë. Më një zhile ditë për zhokës, shki ki i vlejë, në eshej ti i vlejë, kësorë. Ishte vetë më shkërëta. E morë me dhe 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 një të kësorë. E martit? E martit. Mirë. Ishte vetë më martit. Po. Për lëkanë. Po besë. Ku ka pas shpi një gjelë gjithë për gjokës? E ka pas shëtë për ti e ti ishë ashtë ki prejnë i bërdo prejnë. Prejnë bërdo? Po, për ti. Ma poshtë? Po, për ti. Një i brinë ka pas në zdatë. Po, po. Shpej me drasë. Po kjo ka pa darfore shpet me të i shushje e këto s'kanë pëllem ka? Po, ja. Ja. Pa dhek i shushje, vjehre, vjehre. E ndullë farë. Prejmë në për leka të mush, të koshë. Ana. Prejmë në për leka të lekë, këna ka një të legeri. Ka prate. I prate fërdiure tha, ma shumë në të bëjt lehe të gullove. E ki prejmë në për lega të ne, pratë fërgjure tha, një kohë qitë që ka. Ka prate pratë kë burë, tha ndesh, au, për to shënë të ishtë. Me përmenë prate. Me përmenë prate kë burë. Se ju e dishi se prate s'ka kë burë. Kë shpeja dhe në vrapë kë shpeja. Të dhja, e gjamë që, s'kishim bukë kështë për edhe. Fjona, dhesh ishte më rrëjtë që s'ile shkretë, se shumë kaj babune drihë në ejtë të frate. E pljoshën dhe. Ishin dvokël? O, ishim me në borë. Ti 15 vjeqë nështë të keqenë, ama vokël? Kumë pa me të dhej, kumë vërshën, 12 vjeç. Qënë tjertë kanë tjenë mas mi, bardhja, vërti, nëjë. Nëjë nga tjenë i vogël. Po, po, nëjë i vogël kretë. Sa mush ka me të tërgjishi? Asë ka tjenë dhirës kur ka dektata. Vete, i ishte kanë tjenë zemë atanat kuj. Bëbë, shumë, shumë, vete i thotë. Po, shkretë. Më një patë shkohë, në kanë vike u stokë në je, kur ka dikë, kur ka marë, kur kemi marë dhavën, e ka prunë për në gjegja, tek pa marohë, nuk. Pas dritë i boni i zmetja. Dava, lava, ndreje, vjeti, që është në je, hajte. Ski, si kështë i tem stokë, ati në kanë vike, shkudër. Herë kanë tjenë nërbitë, anë në shkudër. Presam zotën që kemi hekë nënë. Po nëna e baba pasën pa dekë shpet e shpet? Për sa djave, në dërësat pasha. E në bëni temë. Shakë kemi pas kolle shpet e kërë. Kolle e mërgaleshit, kolle e tërët në palgjinë. Pse e dëqë, e sëtë pasha? Sëtë pasha pra djave, më që sënë se ka gjithi me rruzja. E në, i thotë të gjithë, i thotë në alë, zërmin thotë, më në dhë shpet me që tërëpë. Jashtë, dhe rritërëpë, thotë mami e para, se i gjithi i lemurë të marë. E në, ishim pa thënë, a ka zhënë ki pëtja u batën, ishim pa sërë që ka bu më zhënë, nuk ka pa zhënë këshënë, ishim në altak zharë. E në,
nuk duhen mori, shpejnë e tonë, më këllëshët, në palje. Kullë. Kullë në gjinë o palit? Po. Shë. Pra pasën pas në gjinë o palit kullë? Po shërë. Shë. Po. Po pse ta shiki i Sat Pasha, a ishin si me thanë partit ndryshme, apo pse Sati, me ka ishin të rote të orë? Partej të pjeshtë shushën, Sat Pasha pra. A ishin kohën ku a shpallë pavarësia, që ishte në kohën e Gjipjetrit? Po, para. Para kohës Gjipjetrit? Po, para. E Sati, që pasat që në të herë një ministra, në i këshu? Kur? E Sat Pasha? Sat Pasha pra. Kënë pa thamë Sat Pasha Toptoni. Sat Pasha Toptoni, po. A i në dëzhne, në pëshë, në bëni tem. E kemi hek na, e kemi shku njëta pa dalë në dibrë. Shë. Po. Kretë, kalamaje, burë, fëmije. Po. Kush ishte? Po mëni? Mëni. Tata e më shkote se që kishin krejpë. Shkote mërë të krejpë në duërës në kojë. E bide se për zotë një ishte gjathë i pa krejpë, një shu pa krejpë, se hatë e gjatë pa krejpë, gjeni, e në këva përnë. Po pëse dhe ju dojgje sotë e tjera? Se prasës në si partajit, të pjasë shushujnë. Me u bojë zotë i me fitur përste. Me gjithë menë, me preshë, të gomis. Se sajtë pashën, mraba kanë vrau, në Paris, Po edhe me shpallin e përvarsisë, se të pasha të regu armik i këti veni. Po. Se gjdo rrethoj historike ka dëmëthonet e veta. Ja ku delë një fakt mjaft i malë, e se të pasha pas e vëdek, tre kullet bulshizë. Ku në gjiko mrapa se të pasha ka delku në shpallis përvarsisë. Po vërë. Dhe ma vronë, pas të e ka vra... Kënë vra në Paris e ka vra një patriot i olin. Shqiptarë, për tradhëti, për tradhëtarë të komën shqiptarë. Shumë gjarët me njëra tjetërën. Po. Kanë lidhe shumë gjarët me njëra tjetërën. E tu, a jo? Po. 18 vjetë më që të shpejë. Po. Ka qëmë këdër? Këmi qënë fillimisht të të nalë. Ka qënë. Atëhera ka qënë zhip jetën e kanë qëtë më tohe cokët. Dhe të cokët? A të zhë coket të qim shënkohë. Në fushtë madhe, po? Në kalë, tha e me liherë, tha. Thamë, tha barë dhe jam smonë. Më kanë helma të ojë, por më s'kallë dhe kujë, tha tha se vejë në bëjnë nomin, metën. E në s'kallë dhe kujë. Po helma të ojë kanë aqë. Se ka pa në 7 vjetë në Italijaj. E në i patlip, e mërët i Italijës, në gjarë, e në... Ishte jetem ki për në Grëgjizi, e në si jeta, e në ishte orti, u bëma zëndrel, ka që në fëqi shqiptari, zote bëgë. Po për në Grëgjizi në Gjipjeti e pasë pasë unë shkollë? Po. Ja kërkëj zogu, ja kërkëj? Ja kërkëj mreti Italisë. Mreti Italisë, ja kërkëj. Se zogu... Ka mrapa? Zogu i pa thënë zërë shkurt ljuhit, Ndjidhi kërënë të baragvilerës, ndjidhi mërënë, se t'i ndre shkullat në matë mëjëra. Zënë shkullë t'juhë. E në kihim lërë bërë kohëmin, e ku qenë pejka gjallit mëj mërë, e në futë të zënë mërënë. Fët, e ka dalë bërë kohëmit për bërë që nërë. U besë. Luft, luft. I thonë, vëkër morgu i burë zi, të i brozarmit me gjudisi. Mure, i dëshë mërënë, se rëjtë i mërëti se gjithë kënoqë. Të në mësajnë e shumë, i dëshë i bërë i temë. Atëherë në rëtë shkurët i ka pashku me bëllët këmëtarë. I vlajtë. I kanë pa në gjithë më kohë, i këzhë shkurët i zëtë për të rëti, kohë më dërët në qejë, të rëti, buke më ishtë të në në qitë, se në rëtë rëtë shkata për shprejnë. Bërëzë i sënë me dimë dhe dhejtë mënë të gjokër të një pështetë. Pra mërë gjërë në kanë rëthuë, gjokë të gjërënit ka marohë. Vokër morë bëjë burë zhjetë i brëzërëmit me gjudi. Su kipi temë i gjëzë mërenë, e në duhet bashkupi për bërë që në e tërë. Po, vokër morë ku ka pasë qëmë? Vokër morë për prejtë shenë. Vokër morë për prejtë shenë? Po. A i se do mujtë
Tu më nume fi këzajnë me gjudit ki. Të pretemi. Si që ti vëtë mi zënë fremë. I dëshë mërën. I dëshë mërën. E në djekë disa kretë mirë ditë së dëmë. Po besë. U fi jam borë i merë, sa që gjokë ju vi. Kuj njëftaj, po për zotë një në më gojnë, thash. Ash po të kalë dhej gojnë. Po që ka dreqe më në posë ka sakaj. Jo, thash, aj nuk jam, thash, po. Që shto ka bo, thash. Ka prej kërën të dim dhe të berog dhe mërën, thash. A mërë mi prej mërën, thash. Mi thërë, mi gjësëtë, mi gjitë mërën. Allah thë Maria thë anonë sirëpës. Po kujtite, e u përëzotën thashtë, kompanirë në kome këmë të ufënë. Mërë në pashke, vojnë të theme vojnë. Ta mërëzotë atë. Në që veni ku? Ku kisha është në nëjtë. Ku kisha është në nëjtë në... Në kisha jonë atë. Në Rubik, po po? Po në Rubik. Të theje, të ne mërë vojnë, ne mërë vojnë në seda. Ja futin në më shpo u një. I lesh në kolleks, si të të zesë më lekë. Po? Ja futi me shpullë ti. E ne ki morë sfatën, më rëmë e të kurierë dhja, të prej një aja, i vullë një të lajë, pështë të i fështë veshë. Ja shimë të ahë. Më nisë më kanë bëmë të bibë i mojë, gjallë dhe kësë më në marro. Se këmë të zhënë 2.000 hekë, kullat mija 2.000 gjitë, përveshë bëbë si më kanë gjitë. I si më lekës? Po. Se nuk ja dha vojën, ne mërë vojën s'ka, ne mërë vojën s'ka, ne këtë mi shpulli që vëtë i vëzhveshin të pëstë kurër me dhejë. Nënën e baba jëtë pasën pa dekë shpët e shpët, për 7 javë. Për 7 javë. Qa du të kemë pas të? Për këta pra puna hejke si hejken, e mund të njënë, e në të bëjë të rene, të bëjë me nërë shpët me një për zhënë të për veti. E në së muë, nënë si lehu një gjallë dhekë, për 7 javë ka dhekë, nënë të arë. Të mundu me në shpejnë kukin pas, apo në qitra kunë? Po, në qitra kukin pas. Qitra kukin pas? Po. U podën shpejnë, mundimi të e, për mundimi i malë? Po. Po besë. E ku marë, se më ma zërë ka shpër dhekë, se atjene më të atër gjishë të dajë. Po, po, po. E më ka dhe një babun e drikë, e darëkën me harë. Gjillën e gmele dhe se s'kishim datë. Atëherë shkilesh i si i vohër, po shkihinim rrëjt i sela, mërë të që të kaj babon e drithë e kaj. Mani, ki ka të një menë shumë leshë. Ishin, taljantë të vishin të, bëgjët i buhu në në mozënatin e, mozënatin e kushinës. A ne i thotë, fratë, thotë, ma shtë të kërëjtë, thotë, në mërë shumë kërëjtë, jashtë jam të nëzënë. Të është më shtërrujtë, një thënë të një të povijë këvëra matës, se të tapim në sëtë dushë. Thotë, jo, për zotën, së rejëzit herë i vokë, e në shki këtë një të leshë. Atë hera që, për zotën, që ishte rëpë si me, a di me vjetë, peshin birë, peshin, gjishin që në dëjshë, djeshin e boshën. Tapë? Po, po. Italianë, mu? Italianë. E po, kur anë reshje e ura mosën, me shemere me gjithë. Pesë, kardë, kur kemi marrë dalën, kardë shkerete të ma kleshin. E në, për mu, ma zhila se përra në kohën buke kujleser. Pjot, ka qenë bikë roshje. Po, po. E në, për mu, tha mu, tha i pje kujleser, më rritha, leshit me vetë, tha shë, s'kam përri, ka qenë. Vese s'ka pasu, vese të shëqeri në vive, se bëllë kishë. Hëna, që dhe thë smurë, shri leshë pasë. Ku ka qenë bije shëqeri në vive? Ka qenë bije prëngë mërganit frejgjë. Prëngë mërganit frejgjë. Pasë të qenë njëri i fortë? Pa qenë gjallë më rrëzë, se s'ka pasë. Pa shtreca? Po? Ka pasë dihenë, e që me zhepa me. E ka pas gjithë një kom, e ka pas gjithë një mëtë kom s'ke kritë, në mërëpë. Samë se herë të kom. Pa të mërë që të qëqën. O, bërdo, ka. Ishte e shkreta. E ku
fshin e gjilë, më të atër gjilur. Po, po, po. A do tjetë gjallë gjilur. Por e gjallë. E kuam? Vjen ka herë këtë ajet. Si, si. Po, daje ka. Kur jem atote. Ka qenë ndarësën. Ka qenë ndarësën dhe si tish i milja, ke kemi knohen. E. Po. Si e knove gjilur ti në nëndirë, në athuje, hajtë. Kushaj si herë me dashë që gjilur ti bilik ba. Filik bashkë e zëtë ne, vëllë se pronë përdi, se di ka pronë gjepin me përkëri. Gjimi? Ho. Si pa se dhe mu gjepët me flori gjimi? Pa e ti fanë kojke nëse një avet një miljek pronë. A po si ne e pike dojet e ne? Jo se ka bashkë dojet kryesore ka atë mpalata, në u gjergji. Po, e di. E di thëmë unë gjilurit hajt e ka dojet, në atë ne e parë me bunë këndej. E në ditë marrë ke unë më një. A në palat në ajë? Po, ashtë i birë i gjeshë në u gjergjit. Po, po. A në farë djali? Jo, me cimë e. A i martohë? Po, po, i martohë, a i ka fëmijë, e në regu kretë. Shumë me. Ka pas qëshën sërrave. Ka të një mora bube e shkërë. Êshtë që unë pëdile në gjeshë. Mora për në gjeshët. Ajo stëpë gjënë, ajo gjipë, me vetë. Në isa jote se ka qenë në lëpëti, e në të ratë e poshtë. E në që se ka shite thënë qimë, qimë. Kara të qëmë mëra bubë, se ishte bje shkretë, a ke bubit, për bje shkretë. Ishte metë vijë pëllakonë e vëtë ke përinë. E së kishin krepë me harë atë bubit. Po është, po është më nëzë. Një janë kusha jetë. Po kanë shumë, po. Kanë. Po kanë. Aha. Aha. Ashtë të shumë nëzë. Kush ka qenë për parëm të Gjinu Gjergji, Gjinu Gjergji, Gjinu Biba, ma ka lëshna e ca? Po. Cili ka qenë maj forti, të maj menëshime, maj... Lëzhin e ka qenë shumë i menë. Maj zotin të Gjini ka qenë moj? Ka qenë... Si ju ka pa prime, me prime, mene me prime. Për prime, thënë, për e të orë ka qenë në gjitë, se mas flishtin. Plak ka qenë mërka lëshnesë. Po ku venit i vetëm në ta, Gjinu Biba? Po, zëtën, e në shohën, që pëllesh duhet e për tëllë kënatë. Me zëtë. Shinë shpej dhe epja, thotë, vishë Gjinu Biba shumë sjellë. E në shuë vëtë këshonë e thotë në mëla. Jurë të thotë se kanë pas të fakë mëse mërë, e në dhe një qënë shpej gërëzit. Po, po. Jurë thotë, jurë thotë majë. E në eki, jadha. E në atëherë, u shonë marë me gjithë shpejnë. Shpejnë dohtë. U duhe lërgjini për kjetë atë jo vë poshë, të këshenë dohtë. Thot për Zotën, thot, zhizhe shpejhime, pa që në ndetë. Thot se, ja u ka dhe një shine në në shpejhve, thot e më ka da mu me gjithë. Qa ke këmë bëhën? Të konetë. A i kështë për cilë, ta për këtë domini, i vlajtë. Po matrizën, ku ja kim bablena? Matrizën. Venin, matrizën të ovenë. Lëshë dodi? Nuk e di. E ka blenu biba më duke dhe da? E jo në ka qenë. Ka qenë vishë po ati për ti prejtë, ka qenë një ditë leqë, i lështë dhëtë. Ata veshtë për kje, kanë qenë tonët, shpejtë tonë. Veshtë për kje tonët? Po, kanë qenë veshtë, kanë përlonët, po, po. E kanë qenë dhe shëja, kanë qenë pëmërë, dhe thore. Po, po, po. E kanë qenë, ato më kudët i kanë pas nështë e vetë, atë lështë dhëtë. Ati, kallëmim ati. Po, Shafejkun atje, kanë pas trashegu vashtë, tanë brezë mas brezi. Shafejkun, pesë brezë ka qenë, darë dhe tijlë, e kumë, e për zotin, e sheja, roku, e ka qenë vendë si në apatip për në vitë gjerë me e blje nuk e dhe leshë, një mërë thotë se shkërdojë. A me e ka me shumë. Po për në këtë gjergji ishte i pasur, do të me shtu tokë. Këtë gjergji ka qenë atje, ati që i thonë fejrja, e atë e gjatë atje kanë qenë. Po. E pa japat lipë
Me bles, sjellëve. Shkallë, shkallë, do të përveni. Ky ka qenë banitar i Krizeze? Kur? Prim Pjetër Gjergji? Ja. Ka banitar i Krizeze, ka... Vre prejnë e kanë qenë burri merë, ka qenë Prim Pjetër Gjergji, po... Ka qenë gjitë për gjitë e banitar. Plak ka qenë zështë i më ledhë. Si ma të bërëshe, si ka para banitar legun, gjitë morë. Mrapa, po përpara gjithë për gjithë, nuk se ka qenë ki prejnë Pjetër Gjergji. Po, po. Ja, ja. Njëra prejnë e ka qenë, se ka qenë për gjithë prejnë i parë, mërëta. Për gjithë prejnë. Zërë si më lejë ka plakë. I lejë. Po. E ku shë pa të vrarë prejnë Pjetër Gjergji, na pëse që vrapi? E kanë pa vrarë me ditë, ka pa shku më moshkët, e nuk dizë, ama se kanë vrarë. Moshë, për zëtën burë i merë ba. Ka pa marë i drumë zisë, e gjenë qi, pa të marë i drumë, e zënë shkutë ushë, a e zëbën i kënihisë, e se ku shë vrau nuk e di, për mërdit e kanë vrau moshë. O në ka pa vrau zhënë rrasja, zhëk rrasja, si ka pasë? A drumë është, e ne kanë vrau. Po për zëtën burë me merë, s'ka pasë i bënë burë. Nuk ka pasë venja të në. Që të prejnë dedë, që të drogë, sa të dhjenë drogë i tonë. Po. Fisi Krizeze për drogë. Ta është i ka qenë i mërëmë. Ta është i vokli. Oj, maj madhi, këtë cili ka qenë? Ka qenë drogë i mduket i madhi, biba i diti. Po. Po më këtë cili ka qenë i pari, fisi pari të si. Këto? Bibet, a drogët, a i tashet. Jo, me thënë drejten, ka qenë shveja për gjitë prejnë. Drobit? Po. Mas drobive kanë marrë bibit? Po. Ta është kanë qenë ma pak? Po. Ma një patë marrë këto palja okënës, patë marrë didjërat me janë. Kuj? Vëtë në e prengë në dytit. Të lëknajt. Ah, lëknajt, po? Vëtë në e prengë në dytit në kanë bërëzën bullit. E në gjuhën velë pa didjërat me janë. Po? Për zotën e qishin për atashë, këtë i ha, parë më lëthaj. Për këtë tashit, lak najtë, si thua. Po, lak najtë. Se kur erë për teja, thot dhe të ngrihem, në thot, teja, e tashit. E tha, pa je për në tashit, je për në tashit. Qishin përset një gjuhë. A je për në lakë, me si, jo si jem për në lakë. Jo për zotën, se ku marrë, se pa thamë një gjuhë. Prejnë lakë me, e kom nej. Ma një shpresë në më dhote, qafë majme. Pali, u smu ki pali zhokë. Jo, u smu i vlej. Hena. I beko shëfë ke bo. Për zhote, gjithë dhite ta. Se, prejnë pjeti kap gjurën të jeme, gjithë për gjithë, kap qëshën e pali. Ti qëshën e pali, që. Kishtë të ujnë të largënë së shqiftë. Se më dorë fejë. Se o kanë përfonë për shumë. Po mani, e mërë në badanijet më shku me e mbetë në fonë? Pastroj lëmë jëzë kërështë, tjarëve lëmë jëzë kërështë. Ka njëmë dhe shupnuë të tja vetë menë. Shkë i me këmë vini majë. Si të gjëma jëzë të shkëve shkini majë. Mojë ka një dalapë të vokën, herë. Mojë me shkutë për dalapë e zdojë. Britë burë i ujë majë. Kjetë ishte dërëm shikë që ishën kamë e dhejë. Britë ishte dëshin mi marsullave krajët e me shkutë për dalapë. Pastrojë ljumë jëzë kërështë, qarojë ljumë jëzë kërështë. Do të tjetë ishën të dhojë. Kalëzoshën e darë filxanash, si pritë që më thejtë të knohë për natë se ka falë dhojë. Të rëdhë që filxanës bëjti. Këndej, shkote dhe se jam të qitë këtë zona. Këndej mërkandit. No, mërkandit të prejtë shërdovën tem, se jam të qitë këtë zona. Si që këtë zona atë. Dhe dilë, se shën, ka qenë për njerë me prejnë teme. Si shën prejnë, a thë shën mejën, ka martoj dhe, e, thë shën të rëdhë. Pas ka të jamu. Se një martohë s'ke, si ti martesh sa mua i. Zotën paska bëndje bim prena, i thoshën prena,
Αφαντή μου, αφαντήτε και μόνοι επίψη και μαρτώγω. Ασνέτη ξανά, σε παγκόντωγω. Πρενοζιέλη, είστε η κόα ντεμπέλ. Εμέρτα μόντε πίστατε χώτα ρεγ, ηλίρτε μπρίντα. Κουρκούς όσεν του λιρώα. Σε χώγη κόρ πρέν, μη δέμιν μπρίντα. Σίξ, μανί ξεν χώκος, ξεν χώνπο. Κουδίουν οι βόρμε μίσαμε, τους Αυτό είναι η βόρμη είναι με κρέπατε. Σου πρέπει να είναι. Όταν πάω σήμερα θα σε... Να σε η βόρμη είστε με κρέπατε. Αν το μόνο κρέπατε, που με είπα ψέγινε η χώλατε. Θα είστε κρέπαν βόρμη. Σάφχαν παμό πρώτος. Σάφχαν παμό το πω πρόλα. Όχι, είναι και δύσεστε. Μανί, ρανό ζώνη για μόρια, εθόν, είστε λίγο απκέις μήκες. Ο ζήνα βίβα θα ψέπα πέσμερα σόκο. Θόπνο και γαμπόν αρκαπίνα, πολύ γαμπόν σου πλέσ δούτε. Για ο κάλλον σύνα να τους πέδε, κουνόταν σε κάπου τίελ, μκάδαμουν, μη τίσου, σαν κάδαμουν, σαν γαμπόν. Ο προζότην είχα χανό ζώνη σάπρ τα είμα. Προζότην σάπρ μου, ο προζότην όγος δέκα καλαμέ, ότι ήταν μπούρο ενώ κμέρ. Πάτε έχουν. Πω, είχα πάντε γκρούια πω έγινε ο πίπς. Πω. Είχα τσεν μαρτού προσδίτη. Κάτσεν μαρτού, καπα μάρ πίνε τετ πρένε σιγαμ σχόρε. Είχα πάντε. Πω. Μανί καπα σμάκι τσέταν. Ένα μεκτάς λάφμι, ένα μεκτάς. Για, ειδείς. Ειδείς είναι γιόν, ένα σκάλερ. Γίνω βίβα πάσα πάση μέτς. Ω. Σε δε θάνε, πρινγέει με καθόλ. Με δεν πρινγέζ. Δεν πρινγέζ. Σιγέτσι αν με πω ότι μγεμνέμα. Ένα σβόρε μόχμι. Το και πω τέτοιο διέτ γιέτσι του αναντιήλ. Α. Και πω τέτοιο διέτ γιέτσι του παθέμ. Πω πω. Πω νου και πω αβισκούετ και έτσι αν τε πελένε κους και έτσι αν. Βόβες. Τον με πόσχε να κάνω μόνο μην ταρνήν. Ένε να κάνω σιόν μιλιάτ. Μιλιάτ ατχέρα να πρώ πρόσχε γιόν την πούκα, τη ζήρε με μίσ. Ατχέτα ο ελσνά λιάν με πρώ. Ένα κάνω σιόν κρού. Πρή κρούτε να κάνω σιόν τε μελιά. Την μπερά. Πρή μπεράτε να κάνω σιόν κοσόβς, ήσουν πούσχα τε βοηγιούλτε. Μανί Πήγε ο Κωσόβο να κάνει τρέφει την παιδιά. Του λέω είμαι νέας ασύνη μισό. Φίνε νέα σου την παιδιά είναι έναν αντίλ. Στάτ μου διέτα. Καμ νέα, εγώ, μια ζέρ διέτκα. Ζέρ διέτκα, ναι. Νέα διέτκα, ναι, μας έκαν βράβ ούρντα. Νέα διέτκα, ναι, μράβ. Νέα. Σε τάξιν βράβ, χαν και κρό μόλι τβάρκα. Με πρέγλες. Πρινγλέσι, κούσα και πρινγλέσι. Κουσένι τι είναι. Α, κουσένι βέβαια. Ένα, ουνίσαν τα βιλέ. Νου κάτσαν μπουργ, μπουργια, νου παλιζίνι. Γιώργο. Πατέι πρι μπουργ. Μπούτε, καθέ μπούτε, να καν τελτίγους. Καν μαρουίν με δέτε. Αγίου σε καν τα ή η μούρ, η σίτη ρούια. Σαφίδα, ο αναζότητ. Εκαν τα μισής ρούιν μπούτε τρός. Νόβρ δέτε. Πόπο. Εκαν άλλα. Να κάνουμε νέα θάνε από ασκεπτές της μία κρή. Ιντερνό. Ιντερνό. Πω πρέπει να κάτσαν μαμρόμια, άμα στη... Ιώρα, σε λα πρέπει. Πρέπει να μούτρα, σίγε, πρέπει σίγε πασέ. Για, μας μία. Κάτσαν μας μία, λέσσε, τζίσκαν μας μία. Ανά πρόν τε μπηλέν να θα. Πρέπει να κάτσαν μας τα τζίσκεν, μα βο, για πάρα τα τζίσκεν, ε. Πω. Πρανέτ. Πώς. Πρέπει να μούτρα, τσίτρ, σίγα δέκ. Ω, πάρα, πάρα. Χρες. Αν δεν την πελένια καν μας τόσο μικρά, θα δει. Αν δεν την πελένια. Που πάμε ίντερνούε, εσέ τσούτσεν καλεμάτς που νημέρσιν ίντερνίν. Ω. Που ψέ, ίντερνούσιν καλεμάτς. Του λέω είμαι σε σένι με σόπλο, σύ σε σόβιν μάγκη. Παρτέ είμαι ρούσμα. Του όνς είσαι μέτ.
Ishin mi 70 janë do të ujë. E se kanë vërru I leshën rohë. Ta atë në tonë, leshë më në ujë? Po. Se, se. Jërë. Se e ushin ta? Po se po venë... Komitët. Në nëndër të I vresin. Se po venë mishtë, atër po venë. Po, po. E si, lë shoshin paketat e duhanit më ullë? Po, shoshin ato si... Adi... Si kishin rruj? I kishin horë, I kishin pej, po I shoshin. Si ti shoshin? Ta vinës janë një të truj. Si një të truj. Po, ishin mishtë, po shë kishin që me bon. Leshe njëzat kanë njëllë, kanë biko shkote në orë. Pese në nëmë në efes, shkote të borë. Njëzat kanë njëllë në hejte? Po. A ka qenë rrujtë ata, s'ka pas për këto komitave, s'ka pas nga tresmet? Ja. S'ka qenë nëpë të gjishë e Po? Kozit shenit. E shë që për në përvizit, s'ka qenë bia atine. Po, po. S'kom pas në ata. Ani, ajo, e oma frok për në ka të këndë e belenë, si palin të belenë, më të heme. Pro një plak në këvjetë, se ka më në bukë, s'ki se buka së vetë, ka të ka tjë. Në në tërni me shkretë? Plakën, pakër kanë. Rëzë dhe ti, ma. E që për mu. E sa më dritoj e kontët. Se kënë një për mu, sa të vëmë, sa të temë, sa lëmë të më mu. Sa dritoj e kontët. Ha, se prengë për vizë, rërë më rëgë rëgë, sa kanë për mush me shonë rëgë, se e ke mush pjot me mush këtë. Fut në të kuaj. Mërë pa. A po të këtë shani makinë? A është nuk atë në shqipë të rezia si jepo, mos si erë dhe më fangë pa nejnë e me në ndilin nuk dhe shkri. Zotë të ujtë anë, së për zotë me vete më këllë me vete. Ka para më bëjnë dërës atë, ka pa nëshë, e më penë, nëshë konakë, nëshë të ure, nëshë mene ka më shilë me një borë shumë. E me të që këtu me shkretë, për s'ki se sa me bo, gjurën vetëm me lënë së në lidhë. Ashtë një jashtetë. A lënë që të shpi, që ishë nuk pa lëgjinë një në ndilë? Ja, ka ndeshë mërë. Ti ndeshë mërë, po? A që më këtët kanë gjënë, konosët e mera, si me kanë. Tu ka qenë veni juj? Po, po, veni juj. Në pas tre më lejme I torë në dorë, të bluhe. I preshë për zëtën, shefët së ka të në konë më lejme. Në kemë pa marë gjërën e drejë e mja. Vesë, më ishën të ishën kreshë. Po më lejtë e gjipjetit ta, për vizit, a se kanë pasi? Më lejtë e gjipjetit. Në vojë kanë pasan vojë gjipjetit. Ju, shpeje ju I pasi pas, kënë qenë pa dom? Po, po, 63 kanë qenë matë kudë aqë. Shesh, shesh. Me lëzeth pjetit e këtë që të okushojnë bashkë? Po, po, këtë. E kanë pasë sonet e kjem nalë, sonet e noa. Ku në trodhën, a si e ko që? Në trodhën. Majt. Po, po. E kanë pasë. Qishin zonë për vejë. Ja, se që jemë për zotën mja. Po, e për zotën. E shkoj për zvejtë në tjekë në këllë dhëtë, se kanë tjekë kri. E ko ki Në të leshmarë të kërë, të kërë. I ka dek një gruja ati da I stanë, në që është du bivës, që është lesit. Po. Ka një I ditër javë, ka I në letë, shkretë me një, ka që në rejë. Që e vila ti u pala me kretë ato dajet e të ujë, me të falin këllë palit e me të. Po. Cili ka që të bashdaj e ujë? Vlajnons? Vlajnons? Kanë, nuk ka pas vla. Nuk ka pas vla. Po I jati? Jati gjeshne I kanë. Gjeshne I kanë. Gjeshne I palë një e bitë një. Ki, dëtë piba ka qenë bitë një. Nana eme ka qenë gjeshne. Një kohë si janë së tenë në hajtë, kohë dhe mave, ka shkallë për jashtë, ka qenë, ka së të ka lena në eme. E pa të e. Në fangë? Po, në fangë. Jore. Po besa. E kush e ka pasat atë cilë, ka pas? E ka pasë gjithë në bimë. Masë një dekë nëna në seme, në gjithë seme, e në mojnë gjojë tjetë. Vërë një, vërë gjithë në I hajnë. Ma gjithë, ka filë në arë, ka vëtë e ka bra më arë. Shesh, shesh. Thotë nëna e me thotë më skallëzë, pëmë në thotë skallëzë së vë më urë. Se thotë e besë bërë.
Μα κάβρα μιέρκα πασουμάβαλε. Νιν κόλ χιλιάζε είχαν παθάν. Καπασε κόλ ζέσε νιν αρίστ. Πω. Εκα παβρά. Νιν κόλ χιλιάζε είπασα παβρά. Πω. Τιάτι νιν όν στόνε. Ε. Σε πάλε σε ψε. Ο ζούν πραν κομέντα ζώτη. Πω, πω, πω. Μάνι, πάλι, γιατί πάλι είναι καβαντάλι μου πρόβολο. Αγίω, και γκολπόλι. Πριν πάλι κάτι να μέτει νου ημράμι. Φαόν. Γιώσεις νου λέσι, δεν θα κέρν πάστα. Γιώσεις νου μπίπα, πω γιώσεις νου λέσι. Σε πάσα πάτια νου μπίπα, μπίπ νέι, γιώσεις νέι. Πω, πάλι νέι. Πάλι νέι. Τραγμάς. Πω, Δεν βίβα κάτι να υπηπνέτ. Τι λέει κάτι να υπηπνέτ. Δεν βίβα. Δεν βίβα. Άνα είμαι κάτι να υπηπνέτ. Τιάρ, τιάρ, κούσα είναι πάρα. Απάρ δω έπρεζόταν πάρα βέτα, είτε καόν σε κατάβα ζευζό. Σι. Ζιόν πάλι. Λα ζιόν πάλι, εν τότε φόγου, ζιόν πάλι. Πω, ζιόν. Εκάν πανρόκολ, καν τέλε. Εκάν πασχόλου Εκάνω την φούση. Σε φούση είναι γεν φες μετά, γεν ψεύ. Φούση. Ακίν πας δερ μπούκεν ματρί, ατσιέν το μέσα φέγου, ακίν πάρει μεσίτ μπούκεν πέρ βιέτην. Για, πέρ βιέτην γιο πάω, κίν πα μόγω. Πέρ σάμου είσαι τσιτ μπούκατε. Πέρ ζώτην γέρ κίν πα μίλ δρίς. Καέρ, μανί έκιν μίλ Μα σε κάντε κατώ και μιλ δρούν. Προζούτε είναι δρούν μπόλκα παπά. Κάτι είναι λιβάδι, η θόρ. Προζούτε είναι ρόκο με χούμα, με το σέα. Κάτι είναι στόνι. Κάτι είναι το σέα, κάτι είναι το σέα βιλία, που γίνει Κόν σιου πα διέκ εσάτ πάσα σφαιέτ, από αντάν σια φέγα, από χέκ νέ κα δίμπρα νέ. Ναι, χέκαμ. Κα δίμπρα. Κα δίμπρα. Σε βίτου νίσθεν εκ νέ κα σια φέγου. Α. Βίτου μέρτε μράπα, εκ νέν σια φέγου, μέρτε ζώνε. Του Χριστό, πιε με τα λιώδε βίλ. Γιώρα. Πρέσ, μπαστε ένα κρέτ. Άρκανον σέμε, χωτ νίς χώρα και στα μαμέτ πάθε. Είστε από μαρλέσσε ποτμής. Ο κινδύγης στα αρκέσους, πράγμα. Ο κινδύγης θα κομπάει ο αρκέσια. Άρχνε ενών στα πιέτμιμις. Άρχνε σε και πω μέρα. Έχαν πω όνερθα. Πω. Θα σου, σε μίση θα σου, αγιέ. Αγιό με. Από με όνερθα, αγιέ. Από άσον είστε. Είστε μεθάζει σε ψεκα ποτμής πάει. Γιατί είναι ο Αρκαρνένι εποχα. Άρκα είσαι μια αυτά. Ας πανόν φρεσκόχα. Πας όνα νόν τένα καχέα. Νι μεν σχόλα, πετρέχαλα με δόχνη. Θα νόν εμ το σχό με παμέστα, που σχό είμαστε δέα, θα σε τα σχοβίνα. Είναι μαντέα, Μια μικρό ρέκ, μήνες. Τι ήταν. Αμνιεύ μου θα είμαι κορέκ, είμαι σε ένα. Θα είμαι στο ταζεύγιος. Ταν σιδέν σε μήτε του ήταν. Ταν θα είμαι εδώ σε μήτε καν. Είστε πράττει για το φάλι, να ρίσουμε. Σίκουρέι, σιέν σιλχίσουμε ροκ. Αγιώματ καρέ. Θα λιόγκος θα το ράτ, θα εσές μέρες. Θα σε νούκι μυάλε το δαπαρέσετα. Αντί θα μπούκα στην κέσιτ και ουδάρε. Θα κούργω μάρμ καντάλ πάρα. Βρατιέτκα. Βούκα. Βούκα. Σε. Θα σε. Πασίρ τούλ πάρα πόρα. Τούλ πάρα θα. Και λιούμι Ιεζο Κρίστον τούλ πόρα θα μου όρκε βέτσι. Θα ένα γιάμνα ριζίτ παρέσιν. Σκαμμό θα.
casa com beber em casa parece aí é tudo tá com vemos a gente aí casa parece tá queira tá canto aí para aqui é seguramente o filme daí de popo era tá tata que deu sem casa nona nona que deu sem casa nona sem casa não mexe com como de como é que é Καρκούει τύπην, εράνους φαΐ. Ας ήταν τα κινηδάν μέσα, κορκάντε εκδάβα. Ήταν σε δίθα, δροκάδαν κι. Ακέδαν μέσα που δάβαν τα ίδια. Πράττιε, σίγουρον θα γεντέκτης φαΐ με κρυβές, θα... σίγουρον θα γεντούει. Που μείνουν αντίλια, θα ζήτη θα σενζίνα σε κέντα τλίνιν, ε? Α? Τα τλίνιν κούρα και θα, τι τλίνιν. Dalinën. Shënzinës? Gjithë në shënzinët. Në qeshërë? Po. E, qënë e verë, qënë bukuri. Po. Ta shi i kutë vim për ishin vjetëtorit, se s'ka bitë e erë dhe i në di vjetë kjo kjo. Po, po. Qa dhëtë në recitesha një gjamat të vjetërat si ke për knutej? Se në kanë keshë, ke për gjithët ditë, ajtë në thujtë. Ko e kë? Si mu talëme të mjau bonë, si mu e ka lëshnëreca. Kim pak në mësë për kënën gizë gëzi, e dha marë ju shok të emi, e dha marë ju shok se shkoni, merë një anë të temi shkoni. Zezës nënë më mi kalëzori. Kur të besi nëna për mua, mi fi gjallë jam atohë. Me shtatë për me më granua, njënë në krishtje të ndërshkohë. Ma i borë. Po, po. E kam shetë dilet me zirisha, kam shetë gjopë me zirisha. Kam shet pelet me gjithë marrë, kam shet sëmë, kam shet atajë, kam shet pjanë, kam shet shpejë. I ka thënë i shërë që borë më shet mosë i tjaj bëjshë. Po nërmen e gjrua pashë, për me të thënë dhe sënë të thashë. E ka ma gjrua në karani pazarë. Qëshën me shet. I ka thënë një sa shet e gjallë të lashë, e 600 dukatë, 360 dukatë, vashë në dorë e kalanë. Kur kanë vëtë në shtrët në ra, ka shpe këzoti një plonë parë, e në vjetë që ka ra. A ke pasë si më vashë një motër. Ja ke pasë si vashë një vla, kom pasë një ama kanë tretën. E emi që kanë gjutë, që kanë pa gjutë që a zi asonë. A ka pasë një shenë kunë, më ka pasë në zezë anonë, e ka honë dyria më dhomë, e kështë honë kolli që do. Kanë dalë motër e vla, i ka thënë 300 që e si qëshën falë, se një motër që kemë motër e vla. E gjetin motërën? Po. Ta shte, ku dalish në bërë, ti shef dajet, shef shpene e dajeve, se i kërën prullë, i kërën rësvek. Po. Po duhet me dalë për te, di qajt me pa në shpene të anë. Që i shku nuk i ke pa? E ha, dhe se ka hesi kam pa. Pa e në di 3 vjeta, 4. S'kam pa, së s'kam dalë. Nuk e vasta gata. Ja. Po ku ke qenë ere e nusën? Ho, ku kom qenë. Si të dukshën, qëfar me ndoshë, qëfar... Ku kom qenë ere e popëm. Kushe ka patë qëtë vinë e shakmonazit? Ka patë qëtë herët. Ta, ta, gjyshja. Po, ato. Ato. E kanë patë qëtë lepronë. E ka patë... Ka patë bjymë. Pas ble, a zhinu biba, në biba. Markë, me nërru me prejftin atë hore me keshën e marrujt. E i kanë lënë livadët. I kanë lënë... Kudion që ti livadha, kudion livadha të kej, është akne i ka rubi i kua. Se da si e, përrej i përli. Në dha zonë që që në gjinë o bibës, shredin, prengë më lëni. E në morë moshë, e në morë qëtës, në lezion më shpëjtë. Aj. E në boni të, shetëm fratët që të tokë, për në gjinë përli. Ja shetëm, ja shetë i lalinit, e në, thotëm, jetë më shtratë, a i prengë margani ka që një që katalani gjallë, e në kjo gjati i kretë, mora, pa pas rezët, ka pas rezët. Por me la bojë që të nusës, ja shetë i ferë në Gjipërlekë, e? Po,